Elhamdülillahi Rabbil alamin, ve salatu ve selamu ala nebiyyena Muhammedin wa ala alihi ve sahbihi ecmeyin emma badu. Falenderojmë Allahun Celle Celaluhu, Allahun e falenderojmë për ti falendim, kërkojmë. I dërgojmë salavatet dhe selamet tonë ndaj Muhammedi sallallahu alaihi ve sellem, ndaj familjes të ti, shokëve të ti dhe të gjitha tyre cilë ndjek në ndjekin rrugën e ti dhe i nditën e fundit, Allahun e bëf për tyre. Vajdojmë me Allahu Celle me adithin e 14 meradh, të përbledhura nga imam nebi yu rahimahullahu ta'ala ky hadith transmetohet nga Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhi, i cili ka thën se ka thën Muhamedi sallallahu alaihi wasallam la yahillu damu murein muslimin illa yashhadu an la ilaha illa allah wa inni rasulullah nuk lejohet gjaku i muslimanit i cili dëshmojnë në fjalën la ilaha illa allah dhe dëshmojnë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është dërguar i allahut illa bi ahda thلاث vetëm se në tri raste Dhe i ka përmenur ato, ka thënë, thëjë i buzani, o nëfësu bi nëfësu, o tëri li ku lidini hi e lëmufari, ku lil gjemaa. Dhe të thotë, zinaqari dhe personi për person dhe ai i cili e lenë dinin e Allahut në Gjell gjellë -Gjell -Gjell Nga kjo hadith do t'inzerim disa regula që djetarë të islami kanë përmendur në koptimin dhe zbërthimin e këti hadithi. Regu i parë, që nëzirët se pejgamberi Alislam ka thënë la yahillu damu mriin muslimin nuk lejohet gjaku i muslimanit i cili dëshmon la ilaha illallah dhe dëshmon se Muhamedi është rasulullah do thotë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam nga kjo djetarët Islam kanë thënë si regull është se gjaku pasuria nderi morali muslimanit janë haram. Në esencë, gjdo musliman që e shohmi, e njohmi e për nuk e njohim, qëfar do vendi që oftaj, gjaku i ti është haram. Do të thot gjaku i ti ka për qëllim siguria jetës ti. Ne duhet japim sigurit i ofrojma ti dhe në pasurin e jetën, në pasurin në nderin e ti e kështu më ladhë. Për këtë pejameri sallallahu alai sallam, e dini në hadith që ka ardhë në hytbën e lëmë të mirës, ko pejgameri sallallahu aleyhi sallim, ju mbajti një ligjarat, një hytbë aty dhe ju tha, e dini, a e dini se qëfar dite është kjo. Dhe djetarët islam në transmitimi ka ardhë, kanë thënë, Allahu a rasuluhu alem, Allahu dhe i dërgojët i e dinë më mirë. Pse kanë thënë ka thërë kështu? nga se pastaj pejgamberi sa më ka thënë e dini se çfarë muji është ky? E kështu me radh, e dini se çfarë qyteti është ky? kanë thënë Allahu dhe i dërguari i tij e tijë, din më mirë. Kjo fjalë për kur është përsëritur pe sahabëve, kanë thënë kur pejgamberi Ali sallallahu alaihi wasallam i ka pyetur sahabët për diçka që e kanë joftur, kanë thënë kemi pritur ndoshta do ta amërton me ndonjë emërtim tjetër. Për këtë kur kan thënë pejgamberi Ali sallallahu alaihi e dini se çfarë dita është kjo? dhe pastaj ka heshtur në transmetim në transmetim ka ardhur, kanë thënë kemi pritur se do ta të amërton me ndonjë emër tjetër. Atëherë pejgamberi Alislam ka thënë, "Kjo është dita e therrjes së qurbanit." A është kjo dita e therrjes? Kan thënë po i Resulullah. Ka thënë, "A është ky muaj i Haxhit?" Kan thënë po. "A është ky vendi i shenjt për Çaban?" Kan thënë po i Resulullah. Atëherë pejgamberi Alislam ju ka thënë, "Fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum" atër djeni se gjaku juaj, pasuria juaj dhe morali nderi juaj, jenë haram për ju, si që është haram e shenjt kjo ditë, dit e dit Arafatit, në këtë vend, në vendin e shenjt në meke, në këtë muaj, në muajin e dhul i cilë është që do të thotë nga muaj të shenjt. Atër e pejga mere së ramë ka thënë, Allahume shed, o Allah dëshmo, se une e thash këtë, edhe ka thënë fel ju belli vi shahidu el gaibe leta kumtoj a i cili e këtë të këtë të tjeret të thotë, si parem duhet të dimë, zdo musliman se në esens zdo musliman është i mbrojtur nda njëri tjetrit e kemi haram që të cenojmë moralin e dikuj në ka bërë pejameri sallallahu alesallam haram në një ditë të shajnë që ka qenë dit të arafatit në një vend të shenjtë që ka qenë Mekka e bekuar. Në muaj të shenjtë, muaj në muajin Dhulhijhe, që ne nuk duhim, nuk duhet dhe kemi haram që ti përfolim muslimanët për nderin e tyre. Që ne ta cenojm pasurinë e muslimanëve në shitblerje. Dhe gjithashtu më tej shkon e kemi haram që ne ta cenojm gjakun apo sigurinë e muslimanit në jetën e tij për këtë nesër thash para se të bëhet përjashtimi për dy grupe që i ka përmenën për e në këtë hadith, hynë se gjaku i muslimanit është haram. Se regull të dytë, djetarët islam kanë zero nga kjo hadith, se për e gamesëm e ka thënë, gjaku i muslimanit është haram, i gjdo muslimani që thot la ilaha illallah muhammed rasulullah vetëm në tri raste. Ka thot djetarit islam, nëse shiqojmë në tërsi hadithin, e nëzirim si regull se, kanë thënë në regullin, kullu hakin min hukukit din, fela ju skatu biliskat. Gjdo e të drejt, gjdo të drejt që e ka dhënë Allahu, njeriut, e bazuar në dinin islam, në normat juridike islame, nuk i lejot as kuj që ta degradoj të shfuqizaj atër që kanë për qëllim për këtë. Nuk ka në islam ndonjë e mirë, ndonjën mbret, apo kryetar, apo kryemisa, apo djetar, që gudzon, apo i lejohet, që të pretendoj se mund të shfuqizoj ndonjën të drejt, për të drejt të penale që ka sija Allahu Gjellola, për e tyre tri të rritë në hadith. Ajo është lejohet që hynë në drejtën të penale, zinacari i martuar. Dhe ka normë juridika për ndëshkim për zinacarin pamartuar dhe personi vrasës. Këtu preashtohen nga baza që thamë se gjaku i muslimanit është imbrojtur dhe është haram për të marrë. Kurse preashtohen këta pastaj, për këtë djetarët islam kanë thënë, e kuptojnë nga kjoja ditë se Allahu Gjellewala i vetëmit ati i takon që të ndryshoj këto Dhe Dhajnë e ka siel të ligje dhe kjoj din është plëcuar, nuk i lejot askuj që të bëjnë ndryshime ke kush ke për këtë dietar Islam e thojnë duke e par mos zbatimin e këtyre. Duke e par mos zbatimin e disa ligjeve. Në shumë vende islame, shoqëri islame, kanë thënë harami është haram ndej ditën e gjykimit që e ka bërë Allahu, apo i dërguar i Allahut, sallallahu alai sallam, edhe nëse e veprojnë gjithë njërzimi. Dhe halali është halal, obligimi është obligim, farzi është farz, deri në ditë në gjykimit edhe nëse e braktisin gjithë njerëzit. Do thot nga se Allahu Gjellewala është i vequar me atë që ajtë në silë në orma se si duhet jetojnë. Për këtë, nëse shqyqojmë do thot në kohën tonë, shohëmi se shumë për njerëzve pretendojnë islam, pushtetare, kështë më radhë, por nuk e zbatojnë atë dhe mu për këtë, pastaj së do abdojnë i vuajmë shumë gjëra si njerëz në, në tërsi. Po ashtu se rregull kanë zerruar dietarci islam nga kjo se hadithi kur flet se është haram gjaku i muslimanit, kanë thënë përball kësaj e kuptojmë në argumente të tjera. Se çështja e parë nditën gjykimi që llogaritën njerëzit është derdhja e gjakut pa të drejtë. Vrasja e njerëzit në këtë botë pa të drejtë është që është ja e parë në ditë në gjykimit që logaritë njerëzit dhe për këtë kanë zirë një regull që kanë thënë e u alu ma ju këdha bejnë në nasi fit dima që është ja parë që fillon në gjykimit e kënjerëzit është në qështje që ja në gjakut dhe kjo është bazë e hadithit pejgamerit sallallahu alai sallam ku ka thënë e u alu ma ju këdha bejnë në nasi ja u melkeja me fit dima Allahu Gjellewala më spari i gjukon njerëzit në ditë një gemetit, për vrasjen e pafajshme apo derdhën e gjakut, dietarët Islam kanë bërë një sqarim nga se ka hadithe që më së pari llogaritën për namazën këtu më radh, kanë thënë nga se kjo ka të bëjë mes hakut të njeriu me së njeriu. Kurse namazi ka të bëjë me hakun e Allahut xhelle xhelaluhu. Po ashtu për rregulla që kanë nxjerr dietarët Islam, kanë thënë se në esenc nga ky hadith kuptojmë dhe kanë nxjerr si rregull kanë thënë kullu tariqin ju silu, ju silu, ila sef kitë dima, fa hua haramën. Gjdo mjetë ose rrugë që të shpijej, me rrugë kanë për qëllim, gjdo veprim joni, qoftë me gjestë, qoftë me fjalë, qoftë me ndonjë një veprim, që shpijen tek një nga cmim, që etenon, e cenan gjakën e muslimanit është haram. Për këtë gjdo musliman duhet këtë kujdejes në fjalet e ti nëse se do mos gjindet në beteje në dy persona të nëzën për ndonjë një pasuria apo të tjetër kësaj dënjaje. Dhe ti si pale të rejtë hynë aty, duhet të dish se gjdo fjale jotja, që mund shpijej, mund kuptohet për tyre që i nëzit për derdhe në gjakut, ti ke bërë një prej harame, që pejga meri sallallahu alai sallam ka thënë adith, ma e zalul rëgjulu, fi fushatin mindini hi, ma lem njësib dëmën haramen njeri u i vazhdojnë të jetoj në gjërësi në fejës e ti, një liri, në është një lumë për njënë në fejën e ti, dhe sa so nuk e godet në do një gjak haram. Dhe sa so nuk ndikon në vlasin e dikuj prej muslimanve haram Allahu në ruajt, për këtë djetarë të sa me kanë shtinën në këtë pikë, kanë thënë dhe gjithashtu mjekët, ose Allahu në ruajt hë gjëllart, që japin fetfa, për abortimin e fmive në veçantia tyre që ju në shpirti, marrin pjesë në një formë të formave të vrasje se femiju të pasë, të posa që hyrë shpirtin e trupin e ti. Kja është një formë prej formave të vrasje se Allah unë për këtë, për këtë, do të akumtoj pasaj gjukimin e njëriut, do të të gjdo mjekë, gjdo hoqë, do të jeti matur në këtë qështje. Nga se nuk është të arsyshme, si që dhe, dhe kemi ndëgju, edhe është të një orë të gjithë, se nëse konkludon mjeku, nuk e ka 100%, po ndosht ta anon më shumë se 50%, se ka një deformim në disa pjesë të trupit të fmijat. Kurse fmijat i ka 3 muaj, 4 muaj, 5 muaj, e këshillon që ta abortan. Ndosht ta dhe krynë vetë abortim në kshilë mëralë. Kjo është pjesë e vrasës e njërihu të pahak, nga se Allahu Gjellu Ola nuk e ka lejuar që njërihu dhe thot për shkak të ndonjë gjëjet e tilë, ndonjë mangësie në aspektin fizikë, që ta merë shpirtin për hakë Allahu Gjellewala në ruajt. Po ashtu, si regull i pest me numër, e kanë zirë djetarë të lemë ka kjo hadith, kanë thënë, kullu men la jenë dëfi u dhara ruhuan il muslimine, illa bi katli hi ju këtëllë. gjdo person që shërri i ti, dami i ti nuk ndalët, ndaj i ve vetëm së vrasje, këtu përja në rregullën e parë që e përmendëm se është haram gjaku i tij. Nëse dëmi një personi apo një grupi apo një shteti nuk ndalet ndaj muslimanëve vetëm se me vrasjen e tyre, edhe nëse janë musliman, kjo çështje del nga përjashtimi që e përmend fillimi i hadithit, por se kjo çështje që do të përmendem më vonë, kjo çështje nuk është çështje që zbatohet në mënyrë individuale. Nga se na vjen një rregull më vonë që djetarët i kanë kushëzuar këtë. Për këtë, kjo kanë dodhur, e kanë përqëllim djetarët i samë të kjo, ndalja për shemë dhe personave që mund të shkaktojnë damë muslimanve dhe nuk ndalët vetëm se me vrasjen e ti, kanë dodhë në historinë islame. Për shemë dhe prej ndalesave që jenë në islam quhën e zëvajgjer, qortimet. Shteti islame ka të lejuar që njeriun që bën fesadë, dhe thënë norma juridike në publik në islam, e ka të lejuar që të qërtoj diri në vrasje. Dhe kjo ka ndodhë në historinë islame. Nëse keni ndëgjuar, për shemë ljetar të të tëmë kanë shti këtu nëse një përsa del dhe shfaq shirkun në shoshri islame haptas. Apo shfaq një bidat i cili përmban kofër në vetën e ti. Si që ka ndodhë rasti i gjatër një dirihemit, kur, do të thotë ka pretenduar se... Kurani është i krijuar kështu të radh devimet e tij që të njohura, se Allahu nuk shndron mbi arsh e kët kët. Ather Khalid ibn Abdilal Qasri, krye përgjes, kryetari i atij zonës ku ka qenë, e ka marrë dhe e ka ekzekutuar vetë në xhamin ditën e Bayramit. Dhe këtë e gjën në libra të Elesunet dhe Gjëmatit që e urojnë thejrën e këti kurbani. Pse, nga se a i pretendoj ke dishka në kundështim me gjithë sahabët, me tabinët, me djetartë e hlesonetit. Dhe i ti nuk ndalej, dhe i nuk ndalej, vetëm se duke thiru në atë bidat, që bidat i ti më përmantë në vetë në ti kofër, atëherë, kë presi muslimanve e merat dhe ekzekutojnë. Në gja ka ndodhë me gja me gjehni safanin, e ka ekzekutuar shefi i policisë në atë kohë Sel Selm ibn Ahwaz do thotë dhe gjithashtu kjo ka ndodhur duke u bazuar në rregulla juridike islame për të ndalur bidatin apo shirkun apo një prej gjunave të njohura që kanë ndeshje ti shfaqjen e shoqëritë e pastërt të Islamit. Pashtu rregulli 6 nxjerrët nga kjo se dietarët e Islamit kanë thënë Nëse një person i cili kryje ndonjë një gjuna për gjunave të mëdhaja, për të cilat ka ardhë qortim, se si që është hadithi, lejohet e thëj i buzeni, që të egzekutohet apo të ndëshkohet zinaqari. Zinaqari nëse është i martuar, gjukimi ti është gurzimi, kurse nëse ka qenë zinaqari jo i martuar, beqar, për atë ndëshkimi është një qenë, kam gjekë që do të përmenim, do të thëtë më poshtë që ka orë në hadith, kanë thënë djetarët islam, nëse ndodhë kjo ekzekutim në këtë dunja, djetarët islam janë pajtuar se kjo është pastrim i ti për në kheret, për këtë gjuna nuk ndëshkohet në ditën në gjykimit. Për këtë ka orë në hadith në vadim samit radiallavan, i cili ka thënë se pejgameri sallallahu alaihi sallam Në e ka marrë besën që ne mos t'i bëjmë shokë asgjë, mos vjedhim, mos bëjmë zina dhe mos t'i vrasim fëmijët tanë, si shka qenë tradit të këmoshrikët, thot dhe mos të shpifim ndë një gjë dhe gjithashtu të arruaj moralin tonë, thot u men u fë, u men u fë, min, kum fejgjru u alëllah, e kush i zbaton këto, do të thot nuk i bën këto gjunat mdhaja, a i do të mërë shpërbimin të Allah, të amë në sabë, minë dhali e jenë. E ka godet në një gjëna për e këty, këtyre, në njënë për ju, fa u ki be fit dunja dhe ndëshkot në dunja, fa hua ke faratun Kjo është shpagimi ti dhe pastrim në ditën e gjikimit. Për këtë, për zina qarën që e përmenëm, Allahu Gjellewala ka s'jil, do të të do të, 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 të përmenëm, që ka i gjëma në këtë mëzeli, djetarët e hlusenetit dhe gjëmatit, kanë s'jilur i gjëma, se uh, zinacari nëse është i martuar në islam, normal kjo e norme juridike që duhet t'i nënështrohen procese gjyqësorë. Duhet s'ilën dëshmitarë, si dhe mos zinaja. Për këtë që kërlisam të mije, Rahimullahu Tala, e dini se të zinacari, nëse ka bërë amoralitet dikush, duhet s'ilën katër dëshmitarë. Dhe dëshmija e të katërve duhet jetë e përpullshme në tërsi mes njëri tjetrit. Nëse njëri prej tyre e jep një vërset më ndryshe, apo vendin ndryshe, apo e cenën vërtëtsin e këtyre, atëherë pëzullohet ekzekutimi i njëriut, dhe thot nga kjo. Për kështë që të mi, rahim lau tala, ka thënë prej kohës e pejga merit, dhe në kohën e ti, në shekullin e gjasht, ka thonë nuk është ekzekutuar asë një musliman, nuk përmenet që është ekzekutuar me dëshmitar. Nga se vetëm nëse e pranën, do thot të thotë njeriu, kurse në përgjësi nësët e një omi, u dhënë, këshënë që njerëzit nuk e pranojnë. Për këtë Allahu Gjellawala ka thënë, e zënjetu e zënjë fejqilidu u kullewa hidimin huma, mi e të gjelde. Ka thënë zinacarën dhe zinacarin, doa të rrihni se cilin për tyhe me nga një që në kam gjek. Dhe, walate, khudhkun bi rafatun fi dinila. Dhe mos, dhe mos të të regoni zemër bud në tyre, gjatë ekzekutimit. Pse, nga se djetarët islam kanë thënë, kjo dhe vazhdo në jetin, kun të më të minune, bilahi umlachin, nëse besën Allahun dhe ditë në gjukimit, u ljesh hedha dhe behume mu'minin. Dhe duhet, ta të jenë pranishëm gjatë në dëshkimit të tyre një grupë besimtarësh. Pse duhet jetë një grupë besimtarësh nga se kjo bëhet më qërtuese për pjesën tjetër. Për shemëll, nëse thot, në vësë në kalat dhe thotë, në po i tregojmë si norma juridike, nëse një pjesë njerëzve e shohin duke u një njeri duke ugurzuar, pse ka bërë zina, si që ka rasti i majzit, e dini, Hadithin do të, të nga se kjo çështje disa spekulojnë se nuk ka rregjm gurzim në Islam. Dhe nga jerë, dalin figurat njohra në publik, flasin, por se kje që është janë shtë mëse e nga se Omeri, radiallahu anë, ka arë në hadith, sahih, sahi, al-Bukhari mëse, se Omeri, radiallahu anë, ka hy për një dit në hydbe, në Medine, dhe ka majtur ligjerat, dhe ka thënë, Dijeni se apreja që i ka zbritur Muhammed Ali Salatu në Kur'an, që ka zbritur Allahu në Kur'an, është rëgjm, ajetu rëgjmi, ajeti i gurzimit. Por se Allahu Gjellewala këtë ajet kuranor, që qe ka qenë zhurë në e ka pezulluar tekstin e ti, kurse dispozita ti i ka mbetur. Kjo është një ndër format që kur ndoshta kur prezentoni me një ndërës në tefsirë, dhe kur flasin djetarët islam të komendi i këtyre, të regojnë të kajetet e dispozita dhe njërë më juridikë islame, se ka një loj dispozitash që teksti tyre nuk eksistan, por e dispozita eksistan. Ka disa ajete që teksti tyre është, por jenë shfuqizuar si dispozita. Dhe nuk zbatohen do të ato, por e adhorojnë më me recitimin e tyre, prej tyre ajetet e ndalimit e alkoholit në perioda, do të ato pjesë të ajeteve janë, porse se e para, si qen, endaluar, që ka qenë, e ndaluar që mos të afrojmë namazit të dejar o kështë mrad, ato më nuk vëlej në zbatim, porse se alkoholisht e ndaluar rëpsisht. Për këto meri, radi Allahan, ka thanë, e kemi ndëgjuar këta jetë. Ka thanë, vëllahi, pashallahun, e kemi ndëgjuar, e kemi kuptuar dhe e kemi mbartë menë. Kurse e Budavudi, kjo ka orën sajër Bukhari në muslim. Kurse e Budavudi e bjen një transmitim, që Shih Halbani e ka klasifikuar sahi, ka thonë vëllahi si kur njerëzit mos të thonin se Omeri ka shtirë di shkanë libri në që nuk është, do të shkruja me dorën time këtë jetë. Kanë ajetin e gurzimit, se ka qenë i bindur, sepse kjo ka qenë kohën e pejamerit sallallahu alaihi sallim. Për këtë, thamë, pejamerit sallallahu alai sallim, edhe ka thonë Omeri, i dërguar i Allahut e ka zbatuar këtë ligj. E ka gurzuar, do thot, me ajzin dhe dini transmetimin që do ta përmendim shkurtimisht. Do thot një ditë prej ditëve, pejgamberi Ali selam duke qëndruar me shokët e tij, ka ardhur me ajz. Ma e zi, një për i sahave, ma e zi për një malik e lënsari, ka ardhe i ka thënë pejga me i të lësera, i dërguar i Allahut, pas Ka thënë pejga me i lësera, kërka falje për Allah, dhe shka, këthe edhe kërka falje për Allah. A është nisur, pas pak është këthyër. Kështu ka në të pas pak është këthyër. Ka thënë ojtë rruja laot, pas të ka thënë pejga mesën për së dyti. Këthehu dhe kërko fali a Ka arë për së treti. Thëtë dhe në të katër të nëherë, kur ka arë, prapi ka thënë pejga mesën, kur ka arë në katërtën re, katër herë, rejtë, katër i ka thënë pejga mesërem, prej qka të pastraj, ka thënë nga zinaja. Atër pejga mesërem ka thënë, anë njëhni se ka qmenduri, ka ndonë një problem si që ky, ka ardhë me pranu që ka bo zina, ka thoi Rasulullah, nuk dim që ka ndonjë një Ka tha, a një një që pinë alkohol, ka në transmitim është ngritë o njarë e ka në hatë e goja. Ka tha, dirruj e latë, nuk ka e er rë alkoholi. Atër pejga meri e sam, ka obliguar që të gurzohet. Dhe kanë biseduar disa për i sahabve, disa për tyre kanë tha shkatruar, që farë gjunahi ka ban, dhe i sa, do të thotë gjunat madhe dhe e samë ka e pejgamberi sa më ska mujt më qendru, disa të tjerë kanë thonjë ja ka falë Allahu se erdh para durve të pejgamberit e i atë ja vendosi dorën me dorë dhe i tha gurzëm. Atëherë pejgamberi sa më kanë thënë pas dy apo tre dite ka dalur në mesin e sahabëve dhe, dhe ka thënë kërkon një falje për majzin, nga se por dijeni se ajo është penduar me një pendim, sikur të peshohet me njerëzit, do t'i peshohen ata dhe kjo gjithashtu është argument të tëtë se a pejgjamejës Ram i ka ngurzuar, pastaj ka ardhër në ghamidije, dhe njëti ka thënë i dërujë Allahot pastram, ka thënë prej qëfar, atër Abdoni ka thënë se unë jam, i ka thënë këthehu dhe kërkëfali Allahot, ajo prapë ka tenduar, pastaj e ka thënë jam shtatë zonë, me atë që e ngurzuat, tërë pejgjamejës e më ka thënë shko, deri sa të lindë fëmija, njëri prej insarve e kamarat dhe është për kamar në përgjithsi për, për kujdesur për jetën e saj, ushqimin e kështë mëral, dhe e ka lindë fëmija, pas taj prap ka ardhur dhe njëri prej në e nësarve ka marru në përgjithsi i kujdesin e fmijës, kurse është gurzuar edhe lëgha midije. Pas të ka në hadith, sa e Bukhari, se kanë ardhë jehudit ka bëzina një burë dhe një grua për jehudive dhe kanë ardhë me dinja i ka thënë pejgamerit a.s. qëfar që ju bëjmë këtyne. Pejgamerit a.s. ju ka thënë jodive, qëfar keni ju në dispozita të uaja, jodit kanë pretendu se kemë libër të për i musajt, kemë të vratin. Kanë thënë e kemi me turprua atë, dhe me rej me kam gjik. Ka thënë pejgamerit a.s. këtë dhe pëtun po gënjeni. Ka thënë nga se ju e keni gurzimin. Ka thonë, ma s'jelni të vratin dhe lezojnë e dhe, kanë s'jelur të vratin, dhe e kanë ledzuar, por Abdullah në Selami ka qenë prej jehudve që e ka pranuar islamin. Dhe ka qenë afer tyre kurse haj prej jehudve ka marrë të vratin dhe po e ledzën. Kur ka arë të kënjë ven e ka përcen të në ledzim dhe vazhdojnë të prapa reshtit. Abdullah në Selami e dinte dhe i thanë dalë thë ndalë që ka jetu ke lezuar, kore pa kishtë e vendosë dorën e ti, me disa transmitime një pjesë të shkopit, dhe mbulën të pjesën e gurzimit. Ather për jamere Ali Salatu Asram, ju tha, keni arë për të gjukuar të onë, e keni edhe ju gurzimin, gurzojeni, dhe i kanë gurzuar, dhe thot, edhe ata dy jehudit. Për këtë abdon, kjo është, dhe thot, dispozit, nga se dikush mund thot, dikush mund thot, Cela është të që Allahu Gjellevallaj ka bache zinacharin nëse ka qeni martuar, që të mbytët me gurzin, qoftë grua po burë, dhe ta dëshmoj të prezentoj në gurzimin e tyre, në ekzekutimin e tyre, një pjesë e besimtare. Kanë thënë disa djetarë islam si urci është se ku mund tjetë dhe egzekutimin ndryshe, po pse në këtë formë, kanë thënë nga se tërë trupi i tië, ka marrë pjesë në një knëtsi në formën që e ka ndaluar edhe o. A tëre tërë tër, trupi ti dëshirën të pastrohet që mbës në të shkohët në ditën e gjykimit. Për këtë gurzimi, ekzekutimi bët me gurë e jo me shpatu se me plom ose me forma të thëtë të tjera. Për këtë, dë thëtë kjo është ndër ato edhe pse djetarët islam kanë thënë për qërtimin ose ekzekutimin në drejtën penale të kjoë kanë thënë këto gjëra në islam shfaqen për të zhdukur. Shfaqen për të zhdukur, kanë zërë si regull. Pse nëse dëshmon një pjesë e besimtarve, një person që ka vjedhur, dhe në zbret dispozita Allahut në bita, ekzekutohet edhe këputët dora ati, zhduko vjedhja e pasurisë e muslimanve. Dhe nëse një person ka bërë zina, dhe thamë islami këtë aspekt, Allahu Gjellewala, për gurëzimin, ka s'jelur dispozitat më të vështira për të realizuar, për të ndëshkuar dikën me dëshmitar. Nga se thamë, katër dëshmitar. Pili jurë dikesh në islam kër diskutohet, ma herët diskutojshmë pse nuk lejohet me prun dikosh në gjizim, thot që me kamerë, katër vetë për shojnë me dhe jo, kështë nuk vlenë për dëshmi, duhet tjenë katër dëshmitar të gjallë, dhe dëshmitar që nuk gënjejnë, se njohër për gënjime, sa ime gënjejnë shtrau, dhe ata duhet dëshmojnë para gjyshtarit për të ndodhë disku e ekzekutimi i kësaj. Për ndryshe, sëtë pëshoj më oblën intelijenësën artificiale. A mund me ba ime me kamera? Mund me ba sa ime. Për këtë Allahu Gjellewala ka thënë jo, dëshmitar duhet tjenë në kular. E jo, Abdon, që dikush mund të mendoj në fillim. Porse, se, pastaj si rregull kanë sjellur dietarë se nga kjo, kanë thënë i ka me të lhudud, me shëruta të nbi të ofur i shëruti a o antifai, me o një i Këto dispozita në drejtën penale, prej tyre të thamë, ekzekutimi zinaqari të martuar, apo të ndëshkuat me një qënë kam një beqar, femër ose mashkull, dhe Këto, thot, këto gjera zbatohen nëse plëcohen kushtet e tyre dhe evitohen pengesat e tyre. Do të thotin në nështrojt një e, procesi gjyqësor, besa në islam për te i kësaj. Edhe në procesin gjyqësor, duhet mirët këshilla e prisit fetar, kretarit të shtetit. Nga sa i mund të ashen do një dobi, që nuk bund të shfaqet kjo, ose duhet të vënohet kjo, ose kështë më radhë, a obdhën, e pas taj duhet do të të ndodh një gjë, një gjë e tjilë. Gjithashtu prej, prej regullave që kanë cilë orë djetarë islam, nga kjo hadith është do të të personi, hëtë pjesë a dytë e hadithit, o nëfës u binëfës, personi për person. Djetarë të islam kanë cilë disa regullat të këvlasësi. Normal, shteti islam ka drejtë njësë një person e vret, një person, dhe silën dy dëshmitar, ose e pranën vrasi, duhet në islam të ekzekutohet vrasi. Mirë po, në këtë ras, djetarët islam kanë thënë, ka disa regula që duhet të zbatohen. Për tyre, të kjo që e para është, Allahu Gjellola ka silë ligjë që vrasit të vritët. Vrasi ka tri të drejte në këtë rast. Ka të drejte në hak të Allahut, të kë i vrari dhe të kë familjet vrarit. Si duhet të shpagohet haku i vrasit të kë Allahu Gjelluala me pendim? Nëse njeri ju pëndohet me një pendim sinqert, Allahu Gjelluala je prana në ti. Por se personi që është vrar, për amë të rejting ta, familia, qëfar duhet bëjnë kër një përsot ja ka vrar pa drejt dikën nuk është është një lufte, pa flasëmi për vrasje e qëllimshme, nga se ka vrasje të qëllimshme, vrasje të dyshimt dhe vrasje të gabuar. Vrasja gabuar dhe dyshimt nuk hynë në këtë, në islam. Nuk vritët njëri ju për njëri nëse vrasja është të dyshimt ose është të gabuar, por nëse është vrasja me vedije. Vrasja e paramenduar si qohët edhe sëtë. Kanë thënë djetë artë islam, këj person, Familja kanë të drejtë, prej haku të familjes, është që kanë të drejtë nëse personi e ka vrarë një kënë me vëdije, kanë të drejtë të përcaktojnë, për tja falur gjakon ati, sa të dojnë. Miliona, biljarda, shka dojnë ata miluj pasuri, kanë drejtë të kërkojnë. A nëse është vrasja e pa, pa qëllim shme, e gabuar ose e, e dyshuar, atëherë kjo dispozitë do të thotë nuk është. Do të thotë e para është që familja kërkojnë dije që një, një jetë në islam, ose vritët personi për person, vetë vrasi, ose i falët. Kanë drejt familja mi a falë dhe mos me kërku hakun e ti në këtë dynja. Por mbetët i vrari, që fa ndodhë me të vrarin kë që e ka vra pa drejtësisht, jo mëllë këjame, nëse familja e kanë falur, dhe është penduar ditën e gjykimit i vrarit ka drejt ta kërkojë hakun e tij te Allahu xhallal xjalaluhu por se dietar të islam kan thënë nëse ka ndodhë këtë rregull në këtë dunja Allahu xhallal wala ja kompenzon me çfarë dëshiron ditën e kiametit të vrarit padrejtisht vetëm për mos ta ndëshkuar kët dhe e fut në xhenet e kështu më radh. Për këtë avdhon në islam edhe kjo për çështjeve që Allahu Gjellu ka thënë, wa lakum fil kisasi hajatun, ja la allakum të të Dhe ju në kisas, kisas është vrasja njeriut për njeri, nëse realizohen kushtet dhe evitohen për njësat si shtamë. Thot, keni jetë. Ju në këtë qështje keni jetë dhe në thamë se këto gjëra zbatimi të jërë ndodhë, kur mbizatëran në një vend, sundimi islam, do të thot e jo në mënyrë individuale e kështë më radhë. Hynë tek lejimi i vrasjes në islam, jo vetëm tre të përmendurit, zina qari, personi për person, dha i cili e braktis islamin, kjo është në një shëshri islame, kur dominoj normat orma gjordike islame, dikush den nga islami, mirët personi në islam, dhe burgoset, nëse e shfaqë kofrin e ti, shfaq i dhujtarin e ti, dhe i i për ta fatë për të penduar. Nëse a i prapë pas i të sharohet, a i dëshim që e ka, nuk planan atëher, mund që prisi i muslimanve të vendos në ekzekutimin apo jo të ti. Por kanë thënë djetë artë islam, hynë në këtë qështje, ju vëtëm zina mashull e femër, hynë të kjo në islam, edhe mashkull, mashkull nëse zinë të në këbërzina. E ka dispozitën e ekzekutimit. Po ashtu hinë magjistari, Tek magjistari kanë dhënë në një polemik hanefit nëse grua është magjistare, ekzekutohet apo jo. Trimë dhe ebe tjera kanë thënë se ekzekutohet nëse është grua, kurse hanefit kanë thënë se kjo e vetëm burgoset. Po ashtu hyn te kjo që lejohet, kanë thënë grupe të rebeluara nga shteti i Islamit lejohet nga ajo baza që është ndaluar gjaku që shteti islam ti kundërvyjët atyre po ashtu hynë edhe kjo janë plaçkit e rrugës, që ndoshtë a i përfshinë edhe në kohën tonë hajnat. A i cili hynë familjen të ane, juridikisht në islam ki drejt me mbrojt pasurin të ane, dhe ki drejt me ekzekutu. Po flasim në shtetin islam. Nga se pejga meri jam ka thënë, me në kutil e du në me lihif hua shahit. Kush vritët në mbrojtje e pasurisë të ti e shahit, dhe kush vritët në mbrojtje e nderit të ti e shahit. E nëse dikush hynë në kohë të panjohër, ose ku nuk je prezent, dhe hynë për të acenuar në dhejë nëse pasërin të ane, juridikës në islam, a i stopohet. Kurse në normal, ligjët bashkohore e marrin, jasilin psikologun, personi social, marrin me të mirë, e qojnë, e qëtësojnë mirë, e kështu moral, e dënjojnë disa ditë e lëshojnë, edhe pas taj vazhdojnë vjetja dhe cenimi i pasurisë e muslimanve, edhe gjithë njerëzve do të të kujtojnë, po ashtu preashtuot nga kjo, edhe në islam ka arë në hadith, vrasja po luftimi khavarijgjëve. Dhe kjo hynë të kregulli që thamë, se ati i shërit cilit nuk ndalët vëtëm se me vrasje, lejohet vrasje ati. Në shtetin islam, khavarijgjët nuk jenë ndalë gjatë gjithë historisë, për këtë pejga mejrës ramë, ka thënë në ka lejuar mi vla pse nga se shërri i tyre nuk ndalet vetëm se me vrasje. Po ashtu nga hadithi, koptojmë kujdesin e njeriut për nëzirjën e muslimanit nga islami. Pse nga se pegamere se më ka thënë është haram, në gjaku nderi deri hynë këto, e për nderi të muslimanit dhe gjaku të ti, është ruajtja e islamit të ti. Për këtë disa djetarë islam si kanë kan shku dhe këtë të këtë gjështje. Në islam, për të pranuar islamin dikush, atë shumë e kanë lejuar djetarët islam. Disa kanë thonë me thonë shahadetin. Të tjerët kanë thonë nëse shumë një kryshtër duke falë namaz dhe shumëm se është musliman. Edhe pse se kemë dëgju shahadetin. Disa të tjerët kanë thonë. Nëse thret e zonin një kryshtër për hejgarë, jo thotë do vajt, të pravajun e pëndëgjej për, për ditë, të pravajun e thirë e zonin, thom, mas e zani i thom, ti e vla muslimani ka prajnë islami. A i thot, se pata për qëllim, mëne, na nuk e vesëm qëllimin të Ti thon, aty në zan, e shëdu la laj, laj, la. Pse kanë thot kështu e djetar islam? Për ta lehtësuar hyrën e ti në islam. Për këtë kanë zjeru si regull, kanë thënë se qka ai i cili e vësaktësën islam në ti me bindje, nuk e largojmë ata me dishtjetër vetëm se me bindje. E jo që është ndodhë, do thotë kena ndëgjuën disa vende, që atë shumë njerëzit e lehtësojnë etiketimin e muslimanit që ka dalë për islami, sa që e pyjtë një një shoshin e thotë, sa i për islamit i së të dhejtë, pak i pas i Për këtë djetarë të islam kanë dhejnë, të gabuarit në shtirjen e dikuj në islam, është më e letë se nëzere e dikuj për islami me të padrejtë. Për këtë fukahat, thamë e kanë letësuar hyrje në islam. Normal është që hyrja. Pastaj ta i mbi të mbinë, sësharimi, obligimi namazit, braktisja, harameve, i dhujtarisë e kështë të maradhe kuptimi shahadetit, laj, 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 kuptimi këta, Mohamed është laj, shfarë kuptimi këta. Por në start, një person nëse dëndë në islam, bile nëse keni pa, nëse keni pa, shumë video, shumë njerëz kur ka dashur ta pranojë Islamin, nëse i kanë thonë hajde ti më prano, ka shkuën në vend publik, për gjësi kanë imagjinuar, kanë treguar më sa ne. Sa so pasuri duhet më dha, a do të mui më imbulu ato, çka duhet më bë, ata i kanë thonë thoi la ilaha illallah, Muhammedur rasulullah, ka thonë takbir Allahu akbar, e kanë përçafuar musliman. Ka ndodhur kjo kemi pa po shumë, nga se për hyrjen në Islam është do të thotë lehtë por braktisja e islamit në nërme juridike islame, duhet e të njëriu i matur, duhet të zotëran meselet e mërtimit dhe dispozitave, dhe pastaj taj pas i ti zotëran ato, duhet që ti matur në zbatimin e kushteve dhe evitimin e pengesav, pastaj duhet këtë frigë Allahun që ti dëvatëshëm, e të këtë përsunim zbatimin asaj që ka zbitë Allahu, e jo të shfrijë do të thot epshin ose inatin dhe i dikoj për shkaqe të caktuara, elus Allahu xhelalu ala, që të saktuara, wala, që na bëj për atyre që jemi për atyre që jemi të matur dhe zbatojmë atë që ka thënë Allahu dhe i dërguar i tij. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammadu alaihi wa sallam.